Zyrtarizimi i emrave të kandidateve në radhët e Partisë Socialiste për krye bashkiak nxori në paqe shumica prej tyre kanë shkelur në dyert e prokurisë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në disa raste edhe janë hetuar apo proceduar penalisht, por edhe pyetur në cilësinë e personave që kanë dienim mbi rrethana të ndryshme të hetimeve të SPAK me dyshimet për abuzim me detyrën. Janë mbi 40 të tillë, por cilët kanë qenë disa nga më të lakuarit. Armando Subashi, që është rikonfirmuar si kandidat, u pyet vitin e kaluar për incineratorin e Fierit. Pavarësisht rolit në funksionin e kryebashkiakut në procedurat e tenderit apo territorit ku ndërtohej, ai u la jashtë dosjes shumë emrore të akuzuarve për aferën. Gledjan Latja është një tjetër kryebashkiak i lakuar për djegësinë e Elbasanit, dosja e të cilit ndodhet në duart e prokurorëve të SPAK, por pavarësisht mungesës një akuzë zyrtare deri tani, pyetja që ngrihet është nëse do të kenë fatin e Alçi Bllakos dhe Lefter Kokës. Edhe Emiriana Sako e bashkisë Durrësit është në kushte të ngjashme në lidhje me incineratorët apo pagesat e palishme që janë kryer nga Klodian Zoto. Emri i saj qëndron edhe në krye të denoncimeve lidhur me rindërtimin, proces të cilin qeveria e ktheu në instrument politik dhe votash, pavarësisht se faktet flasin të kundërtën me 10 familje që ende nuk kanë marrë banesat e tyre. Një sër tendrash me flamur të kuq kanë qenë në këtë bashki subjekti denoncimeve që për SPAK nuk është parë udhës të shpletojnë ndonjë prej tyre. Kryebashkiaku i Krujës Artur Bushi më herët subjekti ligjit të dekriminalizimit ka në SPAK të paktën 7 kallëzime. Për njërin prej tyre pohetohet. Kallëzimet kanë të bojnë me një mori shkeljesh në ushtrimin e detyrës që nga tendrat abuzive deri tek punësimet në shkelje me ligjin. Qerim Ismaila i Mallakastrës rrezikon të bëjë një vit burg aq sa kërkoi SPAK për fshehje në formularin e vet deklarimit të dënimit me 3 vite burg në Greqi. Ismaila i akuzohet se falsifikoi formularin e dekriminalizimit, por për Edi Ramën askush nuk mund ta ndaloj për sa kohë ka dënim të formës së prerë, ndaj vendosi ta rikandidoj. Gjon Gjonaj, që drejton Pukën, u denoncua një javë më parë nga emisioni investigativ Piranjat në Syri Televizion për abuzim skandaloz me baneza sociale, të cilat i kanë përfituar punonjësit e bashkisë. Nuk mbetën jashtë rrjetës së korrupsionit edhe kryebashkiaku i Kolonjës, Erjon Isaj, për të cilin SPAK ka një dosje të tërë me përgjime, ai mati Agron Malaj për tendera klienteliste, Tërmet Peçi, kryetari bashkisë Tepelend, për dhënje leje ndërtimi në shkelje me ligjin. Në Devoll Edi Rama rikandidoi Eduard Duron, i cili së fundmi u kap në flagrancë nga investigimi i Piranjave dhe u denoncua publikisht duke zhvatur 100 milion lek përmes një tenderi fiktiv. Qeshia mbitor të emrave të rikandiduar nga Edi Rama është Erjon Veliaj, i përfshirë në aferën e incineratorit të Tiranës, por ende SPAK nuk e ka thirrur, edhe pse firma e tij ndodhet kudo, në çdo dokument që nga studimi i fizibilitetit, autorizimi, leja pagesat, miliona euro, të cilat vazhdojnë edhe sot e kësaj dite drejt pronareve fantazm të incineratorëve. Velia e ka firmosur mira leje ndërtimi duke shpërfillur ligjin, planin urbanistik të kryeqytetit e trashëgiminë kulturore. Ndaj tij ka padinë në SPAK edhe për shembjen e teatrit kombëtar, për të mos përmendur qindra tendra fiktiv ose thon ndryshe tendra ku ndahen parat që firmosen çdo ditë në tryezën e kryebashkiakut aktual. Me sa duket të vetmi që Edi Rama nuk mundi të rikandidojë nga kryebashkiakët që kanë kthyer SPAK-un në shtëpi të dytë, janë Lefter Alla i Bulqizës dhe Fatos Tushe, ish kryebashkiak i Lushnjës, për faktin e vetëm se janë prapa hekurave.